Në debatin e sotëm për projekt të planin lokal të veprimit për barazi gjinore, referoj përgjithsia kësaj zyre jemi Bexhej Lezhuri. Ajo falenderoj edhe grupin punuas të këti projekt regulore. Ky plan lokal të veprimit për barazi gjinore është një mjet praktik i lokalizimit të dokumenteve të rëndësishme kombëtare dhe ndërkombëtare në lidhje me barazin gjinore, veçanërisht instrumente drejt për të drejtit të aplikushme në legislacionin e vendit. Ky është një dokument i kartuar përmes një procesi gjithë përfshirës, me hapat të mirë përcaktuara e në përmbajtje të të cilit reflektohen arritje dhe sfidat e ndeshura ndërvite nga komuna në përparimin drejt barazit gjinore. Një pasqyrim i qartë i roleve dhe përgjegjësive të domosdoshme për të përmbushur brenda komunës, si dhe ndërmjet komunës e institucioneve lokale apo organizatave të shoqërisë civile, e ato ndërkombëtare me qëllim zbatimit në praktik të parimit të barazis për të gjitha, burrat, gratë, të reja, të rinjt, vajzat dhe djemt, në të gjitha diversitetin e tyre në komunën e Prizrenit. Tringa Kasame tha se po e befason mos pjesmarja e drejtorve të ekzekutivit. Pastaj i premtoi zonjës Zhuri se si shoqëri civile do të angazhohen gjithmonë. Ka një vërtetje shumë serioze për drejtorët dhe drejtoret sot që as edhe nik nuk qenë ka këtu. E dim na edhe gjithë pjesmarëse që e kanë marë dokumentin më herët që kanë kogja përgjëtësi edhe ndarje të bugjetit drejtorit veç mos për së cilën kategori të aktiviteteve tona, po kjo të regon, kemi nevojmë i diskutu shumë, të regon për prioritizimin e barazit gjinore nga anën e drejtorve. Në është drejtje shumë e madhe. Bashkë me Gashi kërkoj që të zbatohet të kërkisa ligjore për fatësimi që të jetë 50% për fatësimi të gjinis femërore. Shdo vite ma keq më bëhot, pse tri drejtoresha kanë qenë bëra, në vend të tyre kërëtori ka e nuk të thotë burat. Sa o zullë, krejt që thamë që një numër, pse? Pse? Ata e kojnë politike, ata kanë me implementu dhe të thotë krejt që të buqet që e ka komuna, ata vinë, i dhosh marë sot, këtu, edhe me i kry punë cila të përëshirë në konkretisht një është në kodër të i planë. Tjetëra, 20 kryetorë jenë zgjellë të fshatrave dhe bashkive lokale dhe të thotë kysh janë organizu në për qytet. Pe i tyne janë vetëm të mëra. Kjo sigurisht fletë shumë për krejt. Valtita Shukriu tha se pëndijet ke që mungon gjinia mashkullore këtu në debat, mungojnë drejtorët dhe kjo nuk është një gjë e mirë, tha ajo dhe vazhdoj. Nuk më rrihet barazia gjinore në qovë se ne jena të e fuqizu veç një komunitatë. Ne kuptojmë që kemi problemin dhe shkelje dhe diskriminimi më i madh ka qenë prezent në komunitetin e grave dhe të vajzave, mirë po, jo domosdoshmërisht që duhemi të mendojmë në këtë mënyrë. Në qoftë se ne nuk kemi me qenë prezent të dy gjinit, atëre s'kena më mri me pas barazit gjinore. Për këtë arsye, jam shumë skeptike në anën tjetër që ky dokument ndoshta do të jetë njëri nga dokumentet që do mbetet prapë në arhiv të komunës dhe do mbetet vetëm në letër. Zbatimi i tij është mjaft problematik në mendësinë ku jemi për momentin. Bashkë me Raka i tha se është duhet të ketë pesimizëm që në fillim dhe jam i bindur se do të ketë sukses ky projekt. Linda Simetqiu po kështu tha se drejtorët e ekzekutivit sot është dashur të jenë prezent dhe premtoj se si shoqëri civile do të përkrahet. Debati i sot më pati mesazhe që të kemi barazi gjinore nëse duam zhvillim të mirëfillt të demokratik.